Ta për nga mberi alejhi salatu e selam. Interesant tash me një njeri, dhe është gruja, e ndron menën e burrit të madh. E ndron menën e burrit të madh. Apo për nga mberi sallallahu alejhi salam, kur u shtri për me vdek, i tha Aishës, tha oj Aishë, thuj babës tan Ebu Bekr Siddikut le dalë imam. Shikosh ka të ban gruja Aisha radhiyallahu anha, nana e besimtarëve, por se tabiati njerëzor nukoj, domthon i melaç, është një njeri. Ai Aisha thuaj po bëkë dalë imam. Hini Aisha në dhom, apo dhe i tha kujna, ortakës vet. Çikos Omerit radhiyallahu an, tha pithu babastan se baba jam i likësht. Kur e dëgjoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka tha? Antun sawahib Yusuf. Ju, loj juve, jo ti, loj juve i grave, ju e kini provoku Jusufin. Ju e kini bo punën Jusufin me himbur. A nuk e ka bon një gruje Jusufin me himbur, ale i salatu selam, e ka provoku, së nja ka arri qëllimin, burri veti fort, e ka shti himbur, u kry mua beti. Qka ta për mësëm? Ju, unë e po të tha me bubekrin, ti po më pishku fithua që, apo, andaj, duhet me pas, burri kujdej, shumë me lutë Allahun gjele gjele, Allahun Kur'an, kër e ka përmejnë grujen, dhe e vlatë që ka thanë, ato janë fitnë për juve. Fitnë, të ndronë menën. E ke vendos një të mirë, shle me bëhe. E ke vendos një kajrë, të përzin menën.